I tituluar misionari i shpresës dokumentari mbi Don Antonio Shara për bërin në mbrëmin e së mërkurës, një ndales mbi një riun që një zëtë vitet e jetës së ti ja dedikoj rikthimit të shpresës dhe rinjallis e besimit në Zot të e banorët e zadrimës në Lesh, ku e mbërthuaj se 4 vite nga vdike fizike e meshtarit italian, nga Tom Therche e në kujtesën e tëftuarve, shumë për të cilove zadrimor, të ardor enkas në Tiran në Muzeon Nisëri Kombëtar, kontributin e Don Antonio Shara, në rizimi shpirtëror e moral të një shëqërije të zëm e shpresë humbur pas regjimit komunisë e eksodit publik të fillim viteve 90 të Projekte të tira si që ishin aktivizimit të zjahot, punisht e qeramikës, shkolla profesionale, donatorin ishte njëri që shikon të më larkës e tjerë. Të më thërë që e që personalisht do Antonio Sharë në realizimin e këti dokumentari ku shumë nga pamit i përkasin arkivit të ti personal përbënde një detyrim për njëriun që kontributit ti në Tiran më shërojt e kjo këmban e pashjes. Të ndërkëngët më të dashurat të ti, me gjithë një italian i kultivuar, ishte Shqipëri o në naime. Për të mos lënë që pluri a resës të mbële veprën e Don Antonio Sharës si zodi të prejtë në zedrim, gazetari ishtë në realizimin e një dokumentarit të dytë për ambasadorët e shpresës.